Unë jam Flamur Shalem nga firma Focus Strategi GmbH në Lucern dhe jam mësim online në matematikë. Po vazhdojmë edhe pak me këtë si përfaqe janë të kësaj forme. Forma këtu, në këtë rast, përcaktohet përmes vektorit normal sa në e në 2 3. Vetëm çka, vetëm ndryshim të cilën po e shohim këtu është pika jona referuese p minus n minus n minus n kësaj radhe. Këto po e lëvizim. Ja kemi afruar katalogun origjinës dhe tani kemi dalë anë, domethënë tjetër anë të origjinës dhe po vazhdojmë atje. E kemi këtu në skicën tonë, lëvizim minus n në boshtin x, minus n në boshtin y dhe përpjet minus n në boshtin z. Dhe ka në altë gjejmë pikën p. Dhe zgjidhëm këtu në këtë sipërfaqe edhe një pikë tjetër, pikën q, si zakonisht. Dhe pika q ka koordinatat x, y, z. E dim se këto dy pika janë pjesë të sipërfaqes E. Dhe mundem e ndërtu këtu një vektor. Dhe më thonë edhe pika q është pjesë të sipërfaqes E. Dhe pa tjetër se janë një vektor i cili është cili ndërtohet, do më thonë duke i lidh dy pikat p dhe q me një vijtë drejtë. Në pa tjetër se edhe vektori është pjesë e kësaj sipërfaqe E. Dhe, të një vjen në këto vektor normale, 1, 2, 3. 1, 2, 3, lëvizim këto në boshën x, 1, 2 në y, dhe 3 për pjetë, z, 1, 2, 3, konalt. Dhe këto e kemi vektor normalin ton n, e. Dhe vektor normalja, vektor normalja NE vektor normalja NE kone alt kjo është këndrejt me sipërfaqen ton E. Nëse vektor normalja NE është këndrejt me sipërfaqen E, pa tjetër se edhe një vektor i cilë është pjesë si përfaqes E është këndrejt me këtë vektor normal. Në këto e kemi po tani në disa video, po e përsërit i gjithdo e rapeta. Dhe shkrym këto. Vektori P që herë vektorin N E A, skalar produkti është 0. Skalar produkti është 0 dhe shkrym këto. P që, dhe më thoni marëm X-in, Y-in dhe Z-in, minus koordinatat e pikës parë, minus n, herë vektor normalin, 1, 2, 3. Kjo bara z0, dhe shkrim të x plus n, minus minus është plus, x plus n, herë n, plus, pëstaj, y plus n, herë 2, plus z plus n, herë 3, bara z dhe me 0. Dhe kjo rezulta në x plus n plus 2y plus 2 plus 3z plus 3, bara zdi me 0. X plus 2y plus 3z plus 6, bara zdi 0. X plus 2y plus 3z. Nga, kjo është, më thonë, forma koordinatave. Dhe tani, kur dojmë e nëzirë këtu prerin me sipërfaqes e me boshën x, y, z, apër me nëzirë skicën tonë, thjesht e neutralizojmë y dhe z, dhe kemë këtu x plus 6 bara z 0, apo x bara z minus 6. Prerin, dhe me thonë, boshët x ndodhë dhe minus 6, kom rapa. Ani, 2, 3, 4, 5, minus 6 këtu. Ku ndodhë prej rja me boshtin y, a e kemë të 2y bara z minus 6, apo y bara z minus 3. Dhe në këtu një, minus 2, minus 3, këtu ndodhë kjo prej rja, a e kemë të prej rën e dytë. Dhe, a prej rja me boshtin z, ndodhë në prej rën e boshtin z, a e kemë të 3z plus 6 bara z 0, apo 3z bara z minus 6, apo a z bara z minus 2. Dhe më thonë z i prej e ka poshë, në minus 2.
Dhe që ako, këtu rëndësi është kjo. Anë në skicë, po doke se kjo pjesë këtu, se është në këtë pjesën pozitive të XY, po nuk është ashtu. Kjo është anaj mrapa, në, dhe më rujtë. Pra ta, ako poshtë, e kemi dhe këtë skicë këtu, a, dhe në këtë skicë, kemi po se qka do me thonë kjo. A. Në fakt, da muj, në, dhe tani me a, këtu kemi poshtën X, këtu është poshtë X, a, dhe me thonë e ku marrë këtë pjesë këtu, dhe e ku sjellë këto këtu, a, në këtë drejtim, dhe Y-in e ku mërë e ku mrapa. Pra, e pra e kem këtu, a, dhe me thonë, minus 6, x i është këtu, a, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dikon këtu, minus 6, x, y i minus 3 është ka poshtë, dhe zehi minus 2, a, është këtu, dikon këtu, 1, 2, a, me tjera fjallë, e kem këtu, a, një farë pasqyrimi, atë kësoj skici këtu, dhe pas pak a e shohim skicën e dytë, ajo do të më na dalë në këtë formë dikon, a kështu diçka. Dhe shohim se me të vërtetë këtu e kemi një pasqyrim, a. Dhe a kjo është kjo ndodh kur e kem pikën referuese P, a minus 2 minus 2 minus 2, dikur dalim te minus 3 e kështu me radhë. Po këtë e shohim në videot e video incizimit apo leksionet e radhës.